Qeveria ka nisur një përndjekje masive ndaj mësuesve profesionistë për t'i detyruar të lënë punën, që t'i zëvendësojë ata me militantë të partisë. Ligji gjithashtu siguron profilizimin, trajnimin dhe aftësimin e mësuesve për përditësimin e dijeve. Gjuhëtia e shtrigave është shtrirë në të gjithë rrethet e vendit, çka ka krijuar sot që flasim një gjendje kaosi dhe ankthi tek nxënësit dhe mësuesit.